Unë kam qenë kategorik, Sali Berisha është histori e mbyllur. Do duhet të shikur vetë në 2013-ën, nuk iku, do duhet ta kishim larguar ne duke kryu një model të ri. Por ai nuk mund, ne nuk mund ta bënim, sepse ai la Luzim Bashën që të mbjetonte modeli i tij, dhe nuk ka filluar në 2013-ën, si thotë Ervini. Jo, ka filluar herët, që kur Sali Berisha e dominoi me rrugën mendimin politik në parti. Dhe kryoi kryetarokracinë, e cila vazhdon dhe sot. Saliu është thjesht viktim e kryetarokracisë që ndërtoi vetë për 30 vjet. Dhe unë kam qenë pa dalë vendimin non grata që ne kemi mbyllur punë me Sali Berishën. Nuk kam arsye të jetoj politikisht. Jeton politikisht se jeton. Paska autoritet të ta ketë. Jo paska, e ka, jo sa them mund të bëjë. Le ta ketë, mërë zotëri. Kushe ku nështon duhet dalin bas për batë me të pëse. Lutem, le ta ketë. Po fakti që të mund tjetëri nuk do të thotë se ka të drejtë, mërë. Jo, po them për autoritet. A mund të vazhdoj? A mund të vazhdoj? Ka autoritet, le ta ketë, mërë. A ka të drejtë? Êshtë politikan i zotëi? Po. A është i mirë? Jo. Duhet të shehur me kohë. Turpi zotëi ta heqin amerikanët. Dhe marrim dhe vendim dhe themin nuk jemi dakord me vendimin tonë. Na dhimbset. Më dhimbset demokratët. Nuk më dhimbset fare askush. Më dhimbset demokratët dhe Shqipëria që s'ka opozitë sot. Sepse ka dy njerëz, si ata vëllezërit, e tha shumë bukur, që ndajnë tani biznesin e bashkojnë prapë. Nuk mund, është mjerim politik ta presish sot shpëtimin e PD-s nga Sali Berisha. I cili ka krijuar të PD, ka krijuar të Luzim Bashë.